Autori Ferizaja, se cili tashmë është bërë i njohur për publikun e këtushëm me shkrimet publicistike dhe romanet e zhandrave të ndryshme, para pa kohësh ka botuar edhe një roman të ri me titullin Vrim në zemër, i cili trajton divorcin si një plagë të shoqërive moderne. Ai thekson se ka qenë interesuar të paraqes brenda veprës së tij arsyet pse prishën martesat dhe në përgjithësi dita ditës po e kupton se publiku e ka pritur mirë trajtimin e këtij fenomeni, i cili është bërë jo i rrallë edhe në shoqërinë Aty i dedikohet më shumë një moshe prej 20-25 vjeçare, që aty është ajo periuda dhe si pik të problemet e ka të rathin, që jo ba diçka e zakonshme në mes qifteve, edhe unë atë pjesë këmë dash me trajtu që të pak të më për të rathi, mos të qahën, mos të shkatërohën të rritë, po të janë pak ma durimtar, durojnë pak dhe leta jetojnë jetën pak ma mire dhe ma qetë, sepse lakmia nga njerëzit i fut edhe në rrugë ku ata nuk dojnë vetë. Ajo shka mund ka shty, motivi dhe të të arsyja, pse une e kumë trajtu këtë tem, janë arsyet e divorcit. Shemën për para, rralë se kur nuk ka ndodhë divorc për shkak të rathis, dhe sot për ndodhaj. E kjo është ajo që mund ka shty me umarë me trajtu këtë tem. Për para, për shemën ka pas divorce kur nuk kanë pas fmi, e ato ndodhin edhe sot. Po është arsye tjetër, është arsye e pranueshme, madje shpesher në këto raste divorci ndodhet me pëlqimin e dyve, edhe të burrit edhe të gruas. Ata divorcohen, kalojnë jetën ashtu çysh e kalojnë pastaj vet, po tradhtia është diçka e keqe, dhe unë këtë pjesë kam dashur me potencu pak më shumë në roman, që bëni kujdes, keni pak maturitet, keni pak më të pjekun, jo me u fut me një lidhje martesore, edhe kur si e i pjekun, edhe me njëherë lakmia tjetër fillon të tjetëri ose tjetra, edhe ajo me shkaktu një traum, një dron në familje, ku mund me përfundu qiti divorcun edhe kur ka fëmijët, e pas taja i fëmijë nuk mund me marë edukimin e duhur, e këto e në ato shka kam dashtë për me i potinësu pak. Shkrimtari Marev cipohon se edhe krijuesit kanë vështirësitë e veta për të botuar librat e krijimet e tyre, por kur ka një vullnet për përqim të porosive të publiku, çdo gjë bëhet me lehtë, veçanarisht atyre mesazheve të dobishme, si që është ai romanit Vrim në zemër. Vështirë kur e ki vullnetin nuk është. Pjesën tem, për cilën është ajo pjesa financiare, po dy librat e parë, dy romanet e parë, i ka financu Komuna e Ferizajt, me të cilën edhe e falendroj kryetarin e saj. Kjo Vrim në zemër është marrë prej shtëpisë botuese Om, nuk e kum di atë peshën e financave për asnjë pjesë, për shkak se është e ka marrë shtëpia botuese. Kur ka vullnet, arrihet çdo gjë. Unë Munal nuk e kam ndërmend, jam të punu edhe në dy projekte tjera, një besoj që del ma frik dhe një tjetër do të del ma vonë, po ato jesin mu po, me Unal nuk e kam ndërmend, për shkak se po e sho, po më bën mundi mirë, unë e kam potencu edhe me një emision tjetër ku isha me një intervist, kam thonë kështu edhe po e ri për sëres. Nëse do zoti ma mundëson që prej këtyne temave që unë i trajtoj, vetëm nga një personë, largohet prej kësaj rrugë ose nuk i futet, shkaktar librat e me, unë kisha me ka njeri ma i lumë të në botë. Për tjetër, shkat del në del, po kjo është di shkat që më kishë bo më një shumë i lumë tërë. Reagimet më thojnë që ata po ndijen të knaqën, dhe do të ledzusit po ndijen të knaqën. Autori Ferizajas Shkëlqer Marevci është i njohur për opinionin e këtushëm publik edhe për disa romane të tjera që trajtojnë dukuri deviante, si ajo e përdorimit të drogave apo për fshirjen e të rinjëve në terrorizëm. Dhe romanet e tij janë lexuar e mirëpritur gjithmonë veçanërisht nga brezat e rinjë.